Kush u vetke? A, që kra pa, baba në zërë shpia. Baba, a? Baba më ka jetu dy muj pa i bo 100 vjetë. Vllaznia qashtu më ka dek 90 vjetë. Motra 92 vjetë. Hallat i kom pas këtë ka 100 vjetë. Kom pas 4 halla pa. Pa. Kallzom, sa është jeta e vështirë pa bashkëshorte? O, pa je. Qyre, jeta për të punë është me vështirë se sa për me jetu e me mëqyrë, nuk kom këtë farë probleme. Pa me djekë këpë që nafaka. Kush kërru nga mjesë nafaka? Na? Nafakën a menon ti që është vetë e shkrume, a vetë që shtili? Ja, vetë e shkrume. Nafaka, qyre, tjeri e nuk më me thonë, bëma që të bëma që të nafaka ta ka përmu, për gjomën, a brekta, pisha na, me nafaka e ka një shlirë. Po. I baba ki, edhe ka pastrue, atë, atë duhet me ba sa shumë, se nuk e veç, veç ma unë e kam nafakë. Çka ka punu gratë ma përpara? Groja me konë amvisni, të shpia. Punë të shpisë, qysh i kam bo? Mirë, mirë i kam bo. Grua e kom pasë vjeme. Për grua, s'muj me marrë ma se gra shkër. Unë edhe rjetë e kom vjeme. Po. Unë e me që atë që jem. Ajo gjithë që pas laku. E vjeme është, s'ka problem. A grua e tjetër që është. Qysh duhet me rujt një martesë, apo më kallzon? Martesën duhet me rujt, mas miri me kalu mirë, e me menu sikur, sikur për vajzë tonë që e qanë dikun, se se edhe vajza pa shku dikun, po vajzë, qashtu duhet me menu edhe për të. Djesa të s'ka, dhe mas pari më nësë, më në veç një vajzë kam. Po, u vend. Më në mërë sikur për vajzën tem, sikur për mesa. Po. Se mesa pe ju, në shkujnë. Edhe për grua duhet me mënu, se e gruaja ardhën pis huj. Edhe orë ta kam marrë tabiatin tani që. Këty një herë, çka ju thojke baba i nusës, kur jam është qikme? Ja, me A ju ka thonë diçka, ju ka ngucë naj sen? Ja, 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 ja. Ja, baballakun e kom pasë shumë burrë i mirë. Edhe e ka punuar në Novi Sad disa vjetë. Baballakun e kom pasë zotni. Qysh e kalojshe me ta? Mirë, mirë valla. Gruaja tre vllazni i ka pas, edhe këto tri motra e konë, po. gruaja me konë me e madhe. Kallzom qysh i keni bo darsmat në atë kohë, po më kallzon? Darsmat i kena bo të mërkurën, pej të mërkurës jena, jena mbledh vllazni laku, kom me thirë, kom me thirë, në të ejtën në një darsma që duhet me, me vajta me defa, të këtë në të martën, Sa e në thonë në këtyrë në Ravli, po. nusja, të e të martën. Darsëm për marak. Për marak, e keni pas shumë mësafir? Po, po, mësafir. Na edhe sot kemi mësafir shumë. Po. Na jemi familje madhe. Po. Edhe sot kena mësafir. Kena të mesave, kena të rejave, kena djemet nipave. Tash mësafir sa duhet. A ma mirë darsmat në atë kohë që i kanë bo ata? Qyre, darsmat në atë kohë, vakti e konë, për në atë kohë, o konë e mirë. Tash që kjo, nuk o bash e mirë. Pse? Se tash, tash pe thret dy vetë, pe një shpije, jetë fëmija, jeta, jeta, e kujtë e pa do, a në atëherë i këna thirë krejt familjen. Krejt? Komplet shpija, me fëmije me krejt. Çka kanë bo burrat nëpër oda kur ka pas darsëm? A keni lujt naj loja? Po, pilxhona, gjeta, Pilxhona, domina. Qysh ja, po, ajo kanë loja. Edhe i knajshin bile. Çka i kanë knu? Ty atë kanë nguc naj sen se dhonë? Ja, Po s'kum pas nga me rajt me ta hiç. Ah. Unë e 37 vjet gurbet e kam. 37 Po. vjet? E pse shkove në gurbet? Kova konë, s'ka më konë qashtu. I darë janë njerin. Prej kushteve, a? Pa, prej kushteve. Jo që jena konë qashtu. Pa, atër koha ka lypë qashtu. Kushtet janë konë pak ma tika. Na tokë të e kena pas bë. Po këtu rroka s'kena pas. Ta lërë të më dha një herë, jetë edhe shku në tonë për puna shku me që. Sot i kemë punë bërin. Tanë në shpjetë se më në kemë, tanë gjelë kanë shpjetë e veta. Ma sa vjetë e u ktheve në Kosovë? Jo, për para lufte më kthye. Para lufte, a? Në Beograd kom punu 25 vjet. Po. Para lufte, unë e mota në s'kom punu, se në u adakat njëra. Në Serbi më që më konë. Po. So për luftë që më konë këtu. Këtu jam konë refugjat ma Maqedoni. Po. A je kanë ushtri? Po, që që, 18 muaj. 18 muaj. Qysh e kaluve ata 18 muaj? Mirë e kena kalu atë. Atëherë konë njajtë, atëherë konë pas në bashkim. Po. Atëherë s'ka pas dallime. Ta po më në konë ke, që më në dallime të bonë. Ma tjerë rëku millëshi. Se përpara konë njajtë. A qenë punë, në këtë farë dallime s'kena pas. Ja. Njëjtë si ai si unë. Ata në halakas ke hinë. A hinë është e këto se li aty. Çfarë rregulla i keni pas? Mirë. Henë kena pas mirë, krejt gjithë ku kena shku kuzhina si kena pas të atë. Po. Plenë kena pas edhe të më nxjemje ku kena shku. Se na jena shku ka mos, na s'kena punu veç me vend. Në atë kohë sa je kanë ushtria, e lejshin familjarët me ardhë me të vizitu me të pa? Ja, s'ka pas ka mos, më në veç ato shpia. Sa ditë në ishin shpia? Po dy javë punojsha, dy javë isha te shpia, se unë e kom pas punën që asë sës. Po. Dy javë në shpi, dy javë të. Unë e pej, gjashtë në sabah, gjashtë në akshan pushojsha, edhe nxënësha orarin e orëve në e të tjota, edhe veç api shpi. Për kënd ka marrë malli ma shumë se je konë në shpi? Po, për ka? Për ka? Atëherë kom pas babën e nonën, e nonën e kom vjetë. Nonën me nonën e kom qërë shë bjerë. A ki naj këshillë, naj diçka, naj dhuratë, naj kujtim që e man men prej tyne, naj fjalë të mirë që ta kanë thonë? Fjalë të mira, po. Çka të kanë thonë? Ata gjithë e kanë rre për me konë i mirë me çdokon, po. mos me bo fjalë. Fjalën e lehtë, fjalën e mirë, tamël. Se jo fjalën e thatë, po tamël me ja lonë, si kur qepin në sherbet. Po. Qa të se. Qysh i kanë pas raportin baba me fëmijë këtyne? Mirë, mirë. Nona jeme 11 fëmijë ka pas. 11 fëmijë. 5 jenë gjallë, 6 i kanë pati. 5 dhe një një botë. Qysh ja ka dalë me 11 fëmijë? Mirë, pa, pa atëherë konë qatë jeta ma. Ta fëmija, pa i gjysë e ndek 5 muaj, të mjekë s'ka pas, kërë gjë, ja. Po. Qysh ja ka shkru për e një atje.